Dashurit e mi, vjami i ariut është vërtet efikas për gjithë ata persona që kanë dhimbje gjatë qëndrimit ditor në kam, sidomos persona që janë me mbi moshën 50 vjeçare, kanë problem me mungesë të yndyrës, kanë problem me dhimbje dhe ju shfaqet çdo personi gjatë qëndrimit komarierat që i punojnë, njerëzit që punojnë nëpër fabrika të ndryshme, nëpër uh, bujqësi, uh, njerëzit që uh, punojnë me dasma, hengje të ndryshme, këngëtar, uh, profesor, gjithçka domethanë, gjithë ata persona që mirren edhe me sport gjatë qëndrimit tynve ditor në kam, uh, vjen deri tek dhimbja e kamës. E na të dashurit e mi, unë e kom përdor edhe vetë, e diçka që e kom përdor vetë, unë e muj edhe me thonë qatë gjo, sepse vërtet unë e tham uh, produkti i vjamit ariut, i cili ka ngjyrë uh, pink mbrena, është shumë efikas. Ki djegje uh, kur e lyn kamën, djeg sikur hithi, edhe gjithçka që është natyrale, është jashta likurës, domethonë, çdo sen që e lyn përmi likurë, nuk është edhe e damshme.